Mos u dashuro pas një gruaje që lexon. Pas një gruaje fort të ndjeshme. Pas një gruaje që shkruan. Mos u dashuro pas një gruaje të mençur, magjistritë, të krisur, të marrë. Mos u dashuro pas një gruaje që mendon që e njeh botën. E zonja për të marrë krah. Pas një gruaje besim plot në vetvete. Mos u dashuro pas një gruaje që qeshe, qanë, po bën dashuri, që di të shndroj shpirtin e saj në mish. Sidomos pas një gruaje që dashuron poezinë, ato janë më të rrezikshmet. A pas një gruaje që rri gjysmor para një tabloje e si jeton dot pa muzikë. Mos u dashuro pas një gruaje energjike, të hareshme, të kthjellët, rebele, mos kokçarse. Mos të qellof të dashurohesh me një kësi gruaje. Se kur dashurohesh pas një gruaje të tillë, në të qëndroft apo jo pranë, në të dasht apo jo. Një grua të tillë. Mos u dashuro pas një gruaje që lexon. Pas një gruaje fort të ndjeshme.